Lutja e ditës së diel. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. Me emrin e Allahut, e shpresoj mirësin vetëm prej ti. Kam frikë vetëm prej drejtësisë së ti. Mbështetem vetëm në fjalin e ti. Kapem vetëm në litarin e ti. Vetëm ty të kërkoj mbrojtje, o zotërues i faljes e i kënaqësisë. Prej padrejtësisë, agresionit, shëndrimeve të kohës, hidhërimeve të një pasnjëshme, ngjarjeve të jashtëzakonshme dhe prej mbarimit të afatit për para përgatitjes e pajisjes me mjetet e duhura. Vetëm ty të kërkoj udhëzimin në ato që është e mirë dhe që përmirëson. Me ty kërkoj ndihmë në ato që janë shoqëruese të suksesit dhe të bërjes së suksesit. Vetëm prej teje e dëshiroj faljen e plot si dhe vazhdimësin e shpëtimit të përgjithshëm. O Zot, vetëm e ty kërkoj mbrojtje prej ngasjeve të djajve. Me pushtetin tënd, ruhem prej padrejtësisë së pushtetarve. Prandaj, pranoje, o Zot, namazin dhe agjërimin tim. Të nesërmen time dhe atë që vjen pasaj, bëje më të mirë se ora dhe e sotmja ime. Më bëj të nderuar në fisin e në popullin tim. Më ruaj kur jam zgjuar e në gjumë, se vetëm ti, o Allah, i e ruajtësi më i mirë edhe vetëm ti, i e më i mëshirëshmi i mëshiruesve. O Zoti im, vetëm te ti shfaqsohem, për sot e për ditët që vijnë më pas, prej të vetmuarve, prej i dhujtarisë e ateizmit, dhe lutjen time e kam të sinqert vetëm për ty. Duke shpresuar edhe përgjigjen, qëndroj në bindjen tënde, duke shpresuar shpërblimin. Dhuro paqe e bekim për Muhamedin, më të mirin e krijesave të tua dhe thirrsin për në të vërtetën tënde. Më ndero mua me nderimin tënd, nderim që kur nuk mbyllet. Më ruaj me syrin tënd që kur nuk fle. Punën time mbaroje duke u ndërprer vetëm te ti. Përfundoje jetën time me faljen e mëkateve, se vetëm ti je falësi i madh i mëkateve dhe mëshirëploti.